të ndërtimit pa leje duhet të rënohen dhe të kthehen dhe pjesa aty të kthehet në gjendjen e mëparshme. Ne kemi vizituar shumë zona dhe ka raste ku akoma nuk kemi arritur që të ndërhyjmë. Kjo nuk është që ne i kemi harruar ata banor, kjo është për shkak se projektet në ato zona janë më të komplikuara. Nëse ne i nxjerrim si diçka jo formale, do të thotë që nuk na intereson aq. Interesi mund të jetë diku tjetër, por jo që të avancojë agjendën e gjelbër të Kosovës. Tribunali nuk ka shpreh interesim nga ana e tij që të jetë pjesë e kryesisë, ndonse ka pasat të drejtë, po ka të tillë që nuk dojnë të vazhdojnë dhe do të fokusohen në punë. S'ka kandiduar varë. Jo, për atë arsye nuk ka kandiduar dhe kështu që nuk është pjesë edhe kryesisë.